Klodi pak një fjalë. Okej. Atëherë banori kum do e kum bu ndarjen e punëve të shtëpisë, e pjaf nisit e banjo. Reklama Ludës ka bu. Ludo, e ka kisë për reklama. E ma merr menja që kena mi ndru punt, do me thonë vendet edhe njëherë, po njëherë për njëherë janë qëtu. Ludo, pak respekt se i ki do vjetë po të ka hije. Edhe, nejse, pja filloj të banjo, cila duhet mu pastru të paktën 3 herë në ditë, ato ja kum caktu Dolqes, e Albes edhe Limit, shpresoj që jeni një treshe shumë e fuqishme. Tani unë kam 2 javë që o pastroj banjë edhe pjata. Valloj s'po di do, që vendose ti ti këtë? mundesh lavamanin me pastru, këta tualetin, a din ndrohi pak. Jo, 3 vjetë as po m'doken hiç shumë për banjo, valla, se është hapësirë shumë e bene. madhe. Një që s'më latë duke larë pjatat vetëm. Atëherë në make-up e kum lon Auroren. Do me thonë, make-upin është mjaftueshëm një person me fshi vet, që ki nevoj për ndim, na thirr neve qika të ndihmojmë. E, në lavanderi e kam londrimin, bashkë me Hygerten. Çfarë strategji? E dini mas mirë jo. Ama këta dy si e kanë majt, kërkush Po, se ka majt. jo kështu që- pilonit isha shumë mirë edhe tash mu përshtat edhe pak vetë. Eliona, një gjë dua të them. Po. Oj, Elion. Disa maestro janë për The know it feels. Vallaj, më duket edhe në tualet, nuk është Ama e pranoj kësa jave tualetin. Okej, shumë mirë. Veç të lutna tualetin tash do që e di që e bën shumë mirë, juve dyve s'ju kum pa Një me hala. pas afër me pas në kontrol. Lutna, adin pastroni Jo, pa mirë. merak. Atëherë në living, Shu të shumë bre. në living e kom Ludon, Wow! e kom Ludon edhe ty të animon Klodi. Wow! Grazie. Në kuzhinë, Këtë më thonë, do me thonë këto e bëni dy herë në ditë. Tri herë në ditë në kuzhinë, e bujnë pastrimin, Arditi, Benita edhe Nita. Kurse gatimin... Hm? Urdhna. Tualetin, për shembull, pse 3 herë në ditë? A është se ham buk 3 herë në ditë? Apo Jo, për çfarë? tualeti 3 herë në ditë, sepse do me do ta është, bëjmë ai dy herë në përdoret ditë. vazhdimisht. Po du me thonë, jo 3 herë në ditë, Qysh ke 3 herë në ditë, o bro? Jo, edhe vëm arsa. Unë nuk po mendoj 3 herë në ditë me hi edhe mi pastru fill, 3 herë në ditë me kontrollu tualetin veç, jo tushin, jo këto, po edhe është përgjegjësi e gjithë kujt. Bravo, Dolce, shumë mirë. Është përgjegjësi e gjithë kujt. Po, edhe gocat të kenë kujdes me asorbeti, mos i lënë hapur se na A hapët kina barkun. doreza për në tualet? Shumë faleminderit. Su pa doreza më vjen keq, po s'mundem. A i ki bo ti tre? Edhe është përgjegjësi, unë s'jam konë në tualet. Një herë, mirë, mirë, Edhe fiks, e ke me i kalu, me i këshyra është çka në rregull, a mungon ndaj letra, ndaj se kështu. Fiks. Një herë mirë, mirë, s'ki. Jo, po, unë e mendoj, hej, t'lutna. Po, okej, po tash ajo është mendimi jem. Nuk është Unë e banal, mendoj ju që jeni të punët e pishta shtëpisë dhe duhen pikë mu në bën banjo, me mëngjes hapët edhe në barkën. pramje. Mos e Tash ajo dina, kom se janë venon juve, ato ju tua mos të është që jo hapura, kam nuk anin kesh edhe kujdes. shumë. Me mëngjesi edhe në pramje. Atëhere, janë disa. Mendimin ton, Atëhere janë, Një po, ajo shefe është e mendimi mirë, jem, unë e pja u një respektoj shefe e juve. mirë, Po, unë e mendoj që punët e shtëpisë mi bën me mëngjes edhe në pramje është shumë nice, se gjatë ditës bëhet rrëmuja. Unë nuk po di ku është problemi, ja u lehtëson edhe juve mi bë punë Jo, të bre, mbrëmje vetëm edhe thjesht na me të votu prap. Nesrit nuk është që keni shumë punë. Edhe në mëngjes e ndarë, qashtu e kum pas edhe herën e kalume, mendoj që ka kalu shumë mirë. Dy herë në ditë va bene. Është okej, Dolce. Dy herë në ditë. Dy herë në ditë, Atëherë qysh e vazhdoj. 3 herë në ditë, jo po pesë. Po jo, më qa thu këto të Jo, për mua edhe gjashtë herë hini, ajo është mas pare e keni për veti, mas ne Me për pastru tjerë. dhomën. Jo, për veti unë jam i pastër, shumë faleminderit, po e bëj për shtëpinë, për ju. Atëherë, Dolce na futa. Nuk është rasti. Ha? Pa, jepi, jepi. jepi. No. E gatimin e kanë Labinot Haxhiu, bashkë me Labinot Rexhen. Oh! Ta këqyrim çka po na gatuni. E në dhomë gjumit, A ka mos edhe Klodi me na ndihmuar pas? Po, po. Jo, Klodi s'mundet gjithë ka me nimu, sepse unë jam në dhomë gjumit e aty nimon Klodi. Qysh? Atëherë e burri, në burri e kam kushtrimin edhe bijen. Në oborr. Okej. Are you okay? Edhe një herë as po pretendimi. Kushtrim. It's okay? You're okay? I kom, e kanë njëna make-up, njënin kuzhinë. Qashtu se thash mos pilen pa punë. E ju muni edhe nërveti mu ndru, do me thonë, që ty nuk të konvenon naj dit, aty me bo switch. A keni naj kërkes, naj ankes, naj? Veç një sekundë, se është tu fol Benita, të lutna. Lutna pjatat, kur t'hani, i derdhni në bërllog, jo mi pru me ushqim. Në momentin që jau bjen dikush pjatën me ushqim, keni drejtën e Zotit, m'jau kthy edhe m'ju thonë laje vetë. Se nuk jeni, edhe une e kum, është, nuk është okej kjo. Që kjo është e të Të mbushne, po ka raste që po lenë të mbushne edhe në tavolinë, kështu që le të fillojmë prej tavolinës le t'i hekim, pastaj te ajo tjetra. Veç me ranë. Ka mundësi të lutem, kapitani, a ke mundësi të dhoma me kërku dezinfektim? Një, vetëm një dezinfektim. Kështu për Dezinfektim, për vlla, dur, a këtu për mi, për vlla, Merko, shumë, shumë e rëndësi është, o burr. O, dezinfektim, kush me dezinfektim? Labi, a je tu e kërku dezinfektuesin për ambiente ose për dur? Për ambient. Okej. Ja, e kam për vajzat këtu. Futemi në banjë, imagjino ata që do ta pastrojnë, se çfarë shohim. E kam për banjon e vajzave. Ça nuk gjejmë? Ça nuk jo, ato janë me gjetë brek është më e mira. Po ça s'po gjejmë? Jo, valla, veç një sen po du me thonë, jo, veç një sekund po du me thonë diçka, Po. është nuk, Tok me gjithë një lines në tok. E kujt është? E kujt është? Që s'pranon e me. Po jo pra, Alba, di gjë ti e kujt është? Jo. Jo, fol tash. Edhe te pjesa Gjithmonë. e kuzhinës. no, veç një sekund, Po, Labi, po mos u gut nalim të banjës se se kena kry. Askush selviz. Në tualet, veç po du m'ju thonë një gjo, se mu po m'vjen edhe sinqerisht keq që u rrjedh dhe në këtë pikë mi fol këto sene, në tualet është përgjegjësia gjithkujt me lanë tualetin në atë gjendje në cilën e ka gjetë. E në momentin, o pasha zotin, une nuk, do me thonë, në momentin që une hi në banjo, edhe del dikush direkt mas meje, edhe une e shoh që diçka është gabim, mu une nuk kuqna, une reagoj, okej? E ka përvu një banor qëtu mrena që kum reagu. No, se këto nuk janë muhabete që duen më hap çdo ditë, këto duen me konë normale, nuk duhet me konë nevoja mi fol këto sene, po është, nuk është. Do me thonë, t'lutna banjo lihet në gjendje normale. Lines, aty është, do me thonë, koshi, aty gjuhen. Bikinit merrni me veti, spiloj mu që aty brekt, nuk po du me fol mu ma shumë. Pro ju lutem, kujdes kur fshiheni me letra mos i lini hap. Po ju them diçka. Thuje të Po ju lutem. them diçka. Hapur se do na Mu kap ka ra- infeksion. Në kështu lloj Të marr fryma të pozicioni, letrat, mund ka ra me pastroheni. pastru banjot. Unë, qa do që gjej në banjo, në tokë, do ta hedh në kosh. Me vjen shumë keq. Qa gjej për tokë, unë do t'i marr, do t'i merrini, po ju them që tani. Merrini gjona se s'maj përgjegjësi. Nalt. Ani lej që aty po, mos t'bin, mos t'bin, mos t'bin. Mundesh mi vjerë, po mos t'bin në tokë. Nëse i përfundoni Aj, Not on the floor. no, I don't think, okay. Unë sa po isha tek dhoma e fëmijës, tash imagjino. Kush prit një herë, falni me radhë, se s'po moj, veç një sekund, Labi. Unë isha tani tek dhoma e fëmijës. Imagjino kur gjeta pije, kur gjeta gota në dhomë të rrëfimit të rrëzume për tokë, kjo është mos skandaloze e ma. Nuk e di unë kush ka qenë. Koshti, apo nuk? Të ardhur kur t'i kryjmë punët e veta, kush do me me animu edhe në kuzhinë, se ka shumë punë. Se tri vakte janë, me nxes drejt dark, Pesë tani më veta ju thonë janë. jo. Une, a din që është problemi i kuzhinës? Ti mundesh mi shti edhe 10 veta, po ma shumë se 5 për njëherë nuk munden me punu në kuzhinë. Po Se veç, janë veç dy lavamana, Po, e po, veç- bëni bukën veç ka s'mundesh me thonë bëhet jo rrëmujë. Klod, s'ki drejt me shku në kuzhinë. Nuk i thash Klod nuk Nëse i ky e drejt. përfundon, ka Nuk drejt. thash Klod nuk i drejt. Klodi bën çka don Klodi vet. Është pak. Po na ndihmojnë tjerë kur t'i kryjmë E, po punët e thash, tyne. Unë s'po di ka më çky jo duhej me marr, me Jo, marr dush me ek parasysh që dikon na prej- bëhem edhe ma pak banor, Më fal. edhe kena më bo hala ma A ke pak mundësi pak banor. me të, a ke mundësi me të gjytë lutem? Po, normal, Dush me ek urdhna. një prej banjës, me shti, Klodin të na, çaj prej banjës me ardh këtu. Ven, Klodin Labi, ato, jo, unë pa nuk nuk ka, mendoj, nuk mundet dy veta me gatu. Banjo Vallai është një s'mundet. hapësirë shumë e madhe. Edhe në Vallai banjo s'mundet duhet me gatu tri herë Me gatu ditje. s'mundet. A? Në banjo duhet me pastru shumë thellë, labi. Tu jo se mu e këti na Po, ka ma ra shumë dy se dy javë, veta nuk me i bo mundën me vetëm dy gatu veta në për kuzhinë, njëherë. edhe vetëm me neve i keni hongër ka tri vakte, se tash s'po du me Jo, fol jo, për ty- ushqim, ama me thon drejtat, që unë e hi në kuzhinë me ju nimu, e baj se Unë kam s'ju heq kom pa problem. kur tri veta për një herë tu gatu, të Mos lutna. flasim kot. Po, pra, unë s'po di ku është ankesa. Edhe Arditi janë tre në kuzhinë. Unë e kuptoj që ju po pe doni edhe Klodin në kuzhinë, ajo është okej, po nuk po, do me thonë tash me radhë, pushoni pak, se vazhdimisht në kuzhinë nuk mundi krejt me nej, edhe plus mu po m'doket jo logjike, tri veta për njëherë s'keni gatu asnjëherë. Kota gjërat edhe minus 2000 euro prap çmimi. Okej, të kuptoj, Atëherë do zejmë plotësisht, shumë po ju mundi për shembull edhe një person me bo një gatim, mundru me radhë, qysh e keni bo edhe ma herë, labi e bën mëngjesin, ti e bën drekën, darkën e bën një bashkë. Është shumë thjesht, ti përderisa i keni tri veta në pastrim, mendoj që keni mja dalë, se s'besoj që duen tri veta për gatim. Gjithsesi nëse Klodi dëshiron me bo diçka, kërkush nuk ja ndalon kuzhinën. Okej, a keni ndonjë ankesë tjetër? A keni nevojë ndaj sen për pastrim? Faleminderit. Okej, a po qohem pra t'ju him punëve? Your Majesty. Që s'ta na vinë ushqimet? Okej. Qohi, Jenë rrugën e duhur me kanë një shefe shumë e mirë. seriozisht, mu hiç s'më pëlqen me pas vendin e liderit. I ka marrë, bre. Kush i ka e këtu të këtuhit? Do të më ra dakord me këto përdom, që jo me e bo bashkë, se pa lidhje, e? Okej. Me një muj në muj, se unë i thash, mos e le veten vetë atin, po merre dikan. E ti pas të dhomën e gjumit? Dhomën edhe living kam. Okej. Po unë e ndihmoj, Po. edhe në kuzhinë, se s'është problem. Nice, si e obligum, veç që thash që No, kur s'ki qa bën, nëse dën, kush dën? Kushtim ti ku isha? Tash në tregtar, edhe e xhironi. Tash s'kena çfarë me bola, s'kena punë. Nëse do punë të mia, mi preja me gjithë të Sa di budget pin cigare. Punë të mia. Kur të vjen buxheti bojën e sen për drejk. Wow! Kaj po gjema. Mos ma prek ata, vllavi jem, ha? Se na kishti hedh, Ka bëj gjema i në kafe Ej, ky po bar gërdi, ha? Kur e pas Suzanën, po me një O, Oj, kush, ky po Suzana, bar sa e gërdi, o, bukra Ky ky është stili Ali Strellci e ka emrin. Jo. Daj Ali nëse jetë unë po të përshëndes. Ardete, kur ti kush me të vetë Po. gjinja jashtë, ludën, që që ke kalu kohën me ludën, çka e thoj, drejt. Më jam kënaq të kesh më tha. Ja, dhe unë e ku mi thonë aty në Me ta për ta. Mos tani, ti di... Jo, me të, ti e thash, di- thash Ti e di për që të. ftyrës ta marri, ti e din ato. Ti e di që ftyrës ta marri për... Tha më është fani. Businessman i suksesshëm, shmeker djalë. Qa po të më thëmë? Ujk i mësëm, ha? Crazy story. O, as se lodhe kryt, bile. Jo, s'ki nevojë, ama mirë pak... Kjo temë nuk o kry. Të premten keme pas në rëkthimin. Ja, sa i përket këtu u kry, a që ndodh jashtë, ato s'mujna me di. Amo jashtë është e pa... Është dera djali me thonë se ej, menimin e vetë që se ti jam më përmen. Po ashtu po, normal. Nuk ma përmen, po do vë këtu me në menet këtë javë në shpi më. Po, vazhdoj. Oj, Suzana, sa e bukra je. A mi hish tash ama sa ne? Merë me sa kilometra kena bo qëtu. Më të merë. Oh, shiu këtu, më dalë. E të ujë. Po idiot. Ah. Ku falëm parë se ta pata që shto, a? Qysh? Se ti as si të këshirë ma vëlla, ti të ka hup kontrolla. Çka? Ti si me kun Thomas, se kështu që as kun Thomas ma. Qysh më se qysh, a? A e do ke putë, për? U thash, ja më qapë. Ke marrë. E ka ruj që atë vend. Hajde, Labi. No, qa, e ka po tash me më, hajde. Hajde Çka? Hajde pse ato. O, lërë. Lërë, një. Prej mirë kështu? Mire? A jam? Ja, ja, ja. Bravo! Krejt debela jeni Bravo! Krejt, edhe kur s'ko me po jeni gatu, vetë kur të s'ko me shtëpia. gatu, kur s'ko me gatu, qepse, di me gatu, po s'ko me gatu. Kush a këtu A të llogarit kina i ty, problem? Pasha, se t'nejna A të kina i fol për problem? tjetër Ti të thanë kiti me gatu, po demela, bëthën e rëndë. Çka? Demela dhe se ka Po, njerë okej, që s'don dhe me edhe gatu. s'gatu, Kur je vetëm gatu të se shtëpia, nuk shte gatu. Kërkush me zon me Po gatu. kërkush sa të fol për ty. Nuk do të gatu. O shpirt nuk je qendër e vëmendjes, çka po don? O jam të fol me Londrimin, s'do gariti kush. Bye. Bye. Bye, bye. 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 Bye bye. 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 Çka e ke? Bro. Çaj. A thashë, o si ja Mos e parashikoj rini në shumë. televizor. Bro, kur jam Pse ti Benita po di me gatu, s'po do me gatu, pse? Please, please, e, se ti ma ke dhënë detyrën për banjën, apo? Unë më vjen shumë keq, unë nuk mund bëj asnjë sen banjë pa doreza. Asi Dhe në ki kësi lloj rasti ti duhet me i thonë shtëpisë, dhomës të rrëfimit, të duhen tre palë doreza. Se Se është pak qese të ziza? A si keni jo? Hm? A Nuk si ka. keni jo? Unë çfarë të bëj tash? Ç'është kjo? This is not normal. Mu më jep dorezat, unë ta bëj xixë. Unë të kuptoj. A më dëgjove çfarë të kërkova? Ku është dolce? Po, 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 po flas. E ku? Ja the një herë, po ja thu 10 herë. Po, po, do ja them prap. Të lutem më duhen qeset. Jam të lypë edhe unë për veti, Alba. Ku Jo, është që po. dolce? Nuk e di. O, Casanova, gërdi e vane. Big Brother fitohet, E kina meritu edhe një. Jam ka i lypë pjesë. Qa tu, dyqysh nuk po duket shumë mirë për arsye që japën që pilajnë. Po, Alba, A ti pilajnë Që, senë? aha, Po për fshi pak a shumë. hajde, hajde i herë këtu. hej, Po s'është në rregull. A ti e ke thyra? Veç got. Po ma fik. Po s'ka çka më rregullu, po veç më di. Që mos të ngeni fajti të kuj. Bad boys. Jo. Ej, Labi, shto Milona? Milojmë shto, a? Po. Zemra, o gjina une në toilet me shku. A o gjina une me fshi kuzhinën. Valloj po. Po, però, O Ludo! Ky ma përdor lavanderi. S'mi zero. Që të bile jera. Ani, edhe ajo është mirë, mos me ditë kursen edhe pas punën e mirë. Amo, dije se prej qëtu i të Po qek, shkem të, shkem të po, hajt. Shke, a për shë, boll kam, si shne kundërshtar, po kapitenin e respektoj. Po veç edhe që ato mos me pas, s'po di. Ardit, çfarë po bëni këtu? Kurgjo, jam tu pushu pak. A mundeni në kuzhinë bërlogun me hek, ju lutem? Sa nuk e hekën a? Jo. Okej, kur dal ande e heki. Se ju thash kur e pastrova atë oborrin. Gjermani thash najlonin. Se pas kam hek. Qa me bo atje? I kom hek për jashtë une. Krejt i kom hek, edhe me gjoker i rash komplet. E pas unë e kryva jashtë. Më falë vlla i madh, a mundem me ardhë në dhomë t'rrefimeve të lutna shumë. Yy, që kjo gjendje këtu s'më duket normale. Një market të kryt. I kom hjek plot shisha dhe plot halo kom. Qyra jo. Çipsi. Nuk e, Kush e ka kjo, lënë që aty? kjo qika parës me bre, që ka emnin kjo, Bia. Jo nuk hahet në dhomë gjumit, i thu herën tjetër. Thuj asaj, aman. Faleminderit. Aman, kush të gëzon të jetën? Kom pa, kom nisi, ty s'kom pa, kom mendu Sani, se bën a shaka. do ndalje? Po ku ke moti si mua? Si mua, si mua, si mua. S'kam lidhje, s'kam lidhje. Baby, Baby, unë të du pa hile. Që kjo është e qeltë. Lena aty se ajo ala pijet, uj mundet me pi. Urdhno? Kom kolegën tem. Sa ajo kolegja tjetër mu ka qortë sot. Me ato s'di qysh ja bëj sot. Ato ngrehe për veshi. Nështë dikush për Primus, po s'e ka vesh, s'i ka pëlqy. Ludo, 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 Ludo. O Ludo! Më të shmëndi. Dhe atje t'i fusim më që mos duket kështu e... Yes, bro. Është e jotja, bro? Jo, sa që jam, për të këshyrë. Klo, është klo. Po, kole. Kole, po. Jo, s'është jeme. Tuat janë, të dyja. Yes. Pritë të në sjellë Eliona. Këto do t'i lëm këtu, Lëndrim, që mos na duken shëmtuar. Okej, jo, jo, unë qashtu kum ja bo. Ndash le t'i marrin, ndash mos t'i marrin, kom i gjujt. Nuk ki çka ju bën, është e tepërt. Se ti s'mu... Se nëse s'janë këtyne banorëve, Hygit, ku e din ti të kujna janë, pra? Se di pra. E, po, s'qa m'ju bo, Po, mi u kam majt. thënë 700 herë. Qa të bëj? Jo. Jo, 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 jo. Sonte përfundon kjo. Marrë dhe në qëtash lavanderi, jom të i lonë tavolinë. Nëse nuk i merrni, sonte komplet kanë mu gjujt. Përderi sa ju nuk i merrni, na nuk kena nevoj me majt gjana që nuk na vynë. Kështu që nëse nuk i merrni, është problemi juj. Nuk mbaj përgjegjësi. E, Benita! Oh, shit. Ha? Guys! Kjo është pis me verë, kjo është e Tonit. Questo è di Toni. Bia, në lavanderi ki tesha, të lutna shko merri. Okej. Right now. Edhe këtu? Këqyr edhe këtu. Okej. Po i kam shampunat e mi. Po, po Se kam extension, jam bjond, i kam shampunat special për bjondina. Qka e nxanë njeri vetën këtu të nigu, të vjen me kesh. Me qka i laj flokët e me qka i krehi, jo ne. Prit pak të vëm këto peshtamallët veç edhe peshirat veç që t'i marrin. Edhe këtu. Jo, çarçafët jo, s'i lëvizim dot. Jo, po- Kjo, këto janë Benitës. Beni! Lej, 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 lej. Pse i kërkon të dje. Ani, okej, që. Këta çarshaf pilojnë në tavolinë se ka persona që Meri nga dhe flejnë pa këto. çarshaf, Na, na, ale ti na, marrin na. në vlla le të flejnë. Meri, Ami edhe këto. janë gjitha. T'ja japi një sy edhe për vetë, jo ne. Ami. Mando? Jo, po. Atë jepja Benitës se e di që janë... Na, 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 prit, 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 prit. Kjo nuk e di me kujt është. Ama edhe ato, krejt, krejt veç që të mi qëto. Prit ta sjellëm. Ec, se ta sjellëm. Po jo çarçafët, ke sjellë dhe çarçafët. No, i sjella çarshafat për shkak që veç ndaj, ka persona që nga flejnë pa ta, le t'i Po, shohin, le t'i nëse marrin duan kujna të, i vynë. po, nëse duan të flejnë pa ta, le të flejnë. Mos u bë se s'kena thonë, ku jera, Jo, jo. që aty i ki pas, po veç u dash një kqyr pak. Çarçafët do i marrin mbrapsht. Ku jera? Nuk e di pse, vetëm, vetëm negativitet. A janë tuat? Me kë po flet Bia? Okej, merri. No negativitet. Facts. Facts hurts. Jo negativitet, fakte. Je vetë një që lënë sene me javë lavanderi pa i marrë. Kap, heki senet, qarkullo se të vynë se kemi bo dhe gati për të A i mirë? Shumë. But can I take it? Of course, yeah, yeah, of course. Po i ki pasë edhe në Oh, lavanderi. vla, Benita! if, if I a was janë not tuat? taking it, take, Benita? tell me take it, but I'm here. Benit, Lutem, om, më tha Hygi se i ki lypë që sa. Doamne. Dumnezeu ce-am. Çarçafët, peshtamallat dhe peshqirat do i mbajmë lavanderi. Po. Bile, këtyne kena m'ju jep mas shumë të rëndësi, peshkirave dhe këtyne. Po, ato kanë futur, po thuaj se gjithë kohë, kanë pas kohë të lirë, pastaj kanë fut ato të tjera. Okej. O Lëndrim, më ndihmo pak ta palosim mirë këtë që mos duket rrudha rrudha. Alo? Kape këti? Pret. Sa i madh. Ky është i pastër, domethënë. Po, i pastër. Që t'i palos mirë. Se duken skandal. Okej, faleminderit. Të lutem. Ky është çarshaf. Me kast Tjetrën e njofton me mua Unë i di këto fore tua Këta janë të pastër, ta? Po, të pastër gjithë. Edhe ato. Vetëm t'i lëmë veç peshtamallat, veç peshqirët. Edhe këto janë të... A, okej, Janë nice. gjitha të pastër. Okej, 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 okej. Vetëm ato mbathjet edhe këto, çoj aty ku ishin. Ku janë, jo këtë. Këto mbathjet, vetëm se këto janë gjithë peshqirë, janë dhe bluza. Po këto janë Interex, nuk ka për ta njoft njeri, duhen hedhur. Duhet me i, po, këto veç i hedhi. Se s'i njef njeri të kujt janë vetëm. Pa. Jam këtu edhe vabbè, un calzino che l'ho trovato e questi. Kuna janë këto, a janë tua bia? Janë për t'u larë. Hidhi aty. Jo. Jo. Cioè, there is 10 girls, tuat, tuat. A janë tua? Capito, non mi si... Po, po, fix, vetëm për mu. Solo se c'è qualcosa di male ti... Eh, roba mia, quando me la lavate per favore? Che lo aspetto da un mese. Un mese c'ho, quella. Le mie cose, ma non le lavate apposta. Sila. Eh, anche la mia... mm, eh, te l'ho fatto vedere. Kam një... Ma trego, çfarë ato? Që mrena, janë tu tha. Qa? Se s'kemi pasur Jo, jo, radhë, e, Bia. është tjetër, e, muhabeti. Prandaj nuk janë larë. E, është një Se nuk i fustani- njoh kur rrobat e kujt janë që t'i fus me preferenca. Qa, jo, jo, kush tha? Jo, Po jo, ti vetëm the unë rrobat tha, e mia kur- s'po lahen, the. Në fakt nuk janë larë të të gjithëve. Gerta, unë vetëm po te kur me pastroj këtë fustane. Më the kam një muaj që pres po. dhe nuk po më lahet, se nuk i jo, ka më ardhur fal, jo radha. një muaj, pak ma shumë. Më Vetëm shumë. me thuaj kur, sepse Merri laje me dorë pastaj. si finisce vllaimad finché mi lavi il vestito. Vabbè, ci sono tante cose mie che non me le Nuk jam lavi. në shërbim tënd, Ok, Bia. te- Jam në te- shërbim të gjithëve. Ti faccio vedere how many things mine are there? Different colors. There Se is nuk no u ka excuse ardhur color. radha, Bia. Qa? Nuk u ka ardhur radha, janë më të rëndësishëm peshqirat, Rada? çarçafët, peshtamallët që duhen për higjienën personale. Jo, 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 jo. Se sa ata një janë fustan. Një muj edhe Po, ma nuk i shumë, ka ardhur radha, qa edhe- të bëj? Jo, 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 jo. Queste non funzionavano Nuk i tante njoh, volte. Po me thuaj, unë e pashtrimi, s'ka nevojë ti për pashtrimi Këto për janë gjitha Mugerta. lara. Okej, a di pse unë s'kam Me miq të. thuaj, sepse unë pashtrimi për vetja. Ma Bia, e mirë unë ë, pashtrimi. po ta sqaroj çfarë ndodh. Okej, ma Çfarë e nuk mirë unë e kupton? pashtrimi, okej? Nëse ti Nuk ka shikon unë lidhje me pashtroj, mos thuaj rrobat e jo. tua personale, se unë nuk i njoh kujt janë Jo, të njërit po- e kujt janë të tjerit, Jo, i jo. fus gjitha O, me to bashkë. mos u merr se kjo të premtëm fluturon. Le. Qa? I'm saying Listen. don't deal with Bia because she's It's gonna not, leave on it's not Friday. for the... Okay, super, but I have one month and Po more mere mo pse waiting for... pyet, janë të larë Meri, ke nevojë Meri. Wash it, you know? Yeah, I I wash know, myself. but, uh, Just, Ardit! I will wash myself just if you Who's see me talking wash. about uh, who- talking Okay, yourself? Pse i if- devion muhabetet kur nuk i argumente, oj gocë? I Who's just say saying that I you will don't do it wash yourself? myself. Just don't come to say to me we are you are not in lavanderie when I will do it. Kush u ka thot brat sen? Okay, super. If you see me doing my stuff here, don't tell Jo me tash jena anything. unë e Higirta. Tash we have the No, I lavanderi kur will, kush I will pushon. clean my gjëra. It's No, okay. no, no. If Maximum you have your can do- gjëra, if you have your maximum gjëra, you can do. mbledhi, beri, Yeah, it's dhe there. si pas I have rendit one ti month and fusim. more. You don't do it. Okej, po It's ka pas okay. gjëra që I ki will do lon it edhe këtu one myself. month and more s'kena bo kur gjo. No, it's yes, okay. It's I a will fact. do. Mund yeah, është gjetë nuk edhe aty është bile vërtet. gjetë. I will wash it myself. Now not because you are. Okej, guys. merri laj me dorë, me që I ne will s'ti wash it lajmë. myself. Këto të kujt janë që i lënë gjithë kohës kështu më? Një, a, zat, një muj ditë si ju interesant, tana i, i teket m'ju kthy ajo këshe une. Doni me kujdes pishat se janë të më prish sanet origjinale që i kam. Miu mi origjinale është nuk ka prish. Po është prishur ndoshta sepse Po na se është... lojmë kështu me... Po pe di, po a jeni tu i përzia që ka lëshua? Jo, Ja, nuk për është përzier, e përzime. ka nxjerr kjo, e zeza. Mu ka bo të qërapat bara E shumta zit. që mund të kenë ndodhur është që është futur me çarçafe dhe me peshtamal. A ka që të bëhet? Edhe është larë me shumë gradë. Okej.